Ramona Tullumani, e rritur në një familje artistësh, mbesa baritoni të famshëm, Ramiz Kovaçi, pas 8 vitesh nga realizimi i rolit të parë të saj në Teatrin e Operës dhe Baletit, nën Petkat e Violetës të Traviatos, tashmë realizon recitalin e parë në ciklin Opera Soul. Un kam dalë në fund të janarit, kam bërë Traviatën në Operën e Sofis, kam bërë Violet dhe kam dalë nga një Violet në një koncert recital. Është një ekstrem. Po, është ndryshe. Është ndryshe sepse Violeta është një nga rolet që unë e bëj shpesh, dhe sidomos në Operën e Sofis e kam në çdo produksion. Të shpesht unë do bëj Violet. Dhe jam vendin tim aty, nuk ka problem. Dhe e mendova të them të drejtën dhe në fund tash dakord, po e provoj një herë dhe nëse ka sukses më vonë do ta bëj një të tillë, por të ketë një gamë më të madhe dhe të jetë me orkestër. A ju thotë se shpesh ju shmangur koncerteve të tilla, pasi ka preferuar të formësoj personazhe të rëndësishme të repertorit operistik? Jam gjithmonë tërhequr kur më thënë që do të bësh një recital, nga që gjatë gjithkohës vetëm opera, vetëm role, dhe më pëlqente gjithmonë që të dilja në skenë duke bërë një rol. Nuk më pëlqente asnjëherë të dilja dhe të bëja vetveten. Më pëlqente të isha gjithmonë në petkun e dikujt tjetër. Dhe më duket edhe si më e thjeshtë. Më pëlqen gjithmonë që të jem me personazhe të tjerë. Më duket si një lojë e madhe, e kupton? Dhe duke qenë e tillë, gjithmonë kur më thoshin të bësh një recital, thashë, ka kohë, prit. Dhe tani u bë më shumë sebeb, do thosha, në thonjza, do thuaj, do përdorja një fjalë të tillë. Teatri i Operës dhe Baletit. Duke më thënë që do na pëlqente të bëheshin një koncert recital, por gjithmonë duke më lënë mua të drejtën e menaxhimit të gjithë kësaj programit të koncertit dhe të ftuarve të ndryshëm që mund të kisha në koncert. Por duke menduar me piano këtë koncert, jo koncert me orkestër. Me Ardita Bufajn, që është pianistja e koncertit, koncert maestre. Kjo është prova e parë për realizimin e një koncerti së bashku me koncert maestrën, pianistën Ardita Bufaj, të disa të ftuar të tjerë. Duke ditur që do vinë njerëz, nuk mendova vetëm për ata që e dëgjojnë muzikën klasike dhe janë shumë këta fanatikët. Mendova për popull më të gjerë. Mendova për ata që pëlqejnë edhe operën, për ata që pëlqejnë edhe muzikën shqiptare, që mund të futen edhe në operet, meqë është më e dëgjueshme, më e kollajshme, më e prekshme për veshin e të gjithëve, dhe mendova të bëj një miks. Dhe ky miks fillon në fillim serioz, domethënë fillon me arjen e Rozinës nga Berberi i Sivilis, meqë është një arje, është dhe bufa, po ndërkohë është arje nga opera. Dhe më pas do ketë disa thyrje nga dy arje nga tenor, nga të dy tenorët e ftuar, që është Denis Kura dhe Ergys Mita. Dhe më pas do ketë prap arje nga opera, arja e Muzetës nga opera La Bohème në Puccinit. Pastaj kam marrë një nga arjet e Manonit të Masnes. Një nga arjet që janë nga më të bukurat, janë nga perlat. Edhe më pëlqen. Një nga arjet e kam kënduar një herë në koncertin e tre tenorëve. Po, edhe ka pas shumë sukses dhe mendova pse mos këndoj arjen e dytë, se dhe ajo është shumë e bukur dhe shkon me piano. Është më intime arja e dytë. Një vend të veçantë i ka dedikuar edhe muzikës klasike shqiptare. Është e dehur jam. Nuk e di a e njef i Pagarushës, por i riorkestruar nga Bujar Lapaj në atë kohë për koncertin e tre tenorëve. Dhe unë e kam marrë dhe e kemi bërë për piano dhe violin. Do ketë edhe një violinist të ftuar në koncert. Dhe do bëhet vetëm me piano dhe violin. E dehur jam dhe Dashnor Tubana. Janë të dyja bërë nga Bujar Lapaj në atë kohë. Bukra për publikun, janë egzojnë publikun, sidomos e dyta e dehur jam njerë. E mbaj mend atëre kur e kam kënduar turqisht, sepse është po njëta këngë e kënduar dhe turqisht. E këndojnë shumë atje dhe e kam kënduar gjysmën turqisht, gjysmën shqip. Tani e bëra të gjithën shqip me të dyja tekstet që ka, që e ka kënduar Nexhmie Pagarusha, edhe kjo është. Më pas mbyllet me Brindisi. Ka edhe një Lippenschweigen, është një duet nga një operetë e Leharit, e cila do ta këndoj me të dy tenorët. Dhe në qoftë se do ketë zell të madh nga publiku dhe dëshirë të madhe, do bëj edhe një përbis. Kam menduar edhe një Kalman, është Princesha e Çardashit, është shumë e bukur, është operet,
por në fund, në qoftë se do jetë e nevojshme. Ramona Tullumani është një soprano e cila tashmë po realizon role të rëndësishme, jo vetëm në Shqipëri, ku veçon produksionin e peshkatarëve të perlave, e nuk fsheh emocionin që i dha regjizorja Inva Mula, duke i besuar premierën. Me, sidomos me Sofjen dhe me Tiranën, sepse në Sofje jam soliste e brëndshme. Mendoj nga agjencia që kam menaxhohem edhe kohët e fundit më shtun për një kontrat në Rusi, po janë gjëra që të cilat janë diskutime sipër, por gjithmonë në Sofje edhe në Tiranë jam shumë dëshirë. Violetën e dua shumë. Dhe sidomos me një regji të një regjizori si Flamen Kartalov është një nga regjizorët më të mirë bullgar. Dhe ajo është një regji që ai ka bërë me Rena Kabaevanskën, një nga sopranot më të famshme. Dhe ai mban po të njëjtën regji, mban mundohet që sa herë që rivihet të jetë e njëjta skenografi, të njëjtat kostume, të cilat ribëhen me kalimin e viteve. Kjo kënaqësi është jashtëzakonisht, mendosh që kam veshur kostumin e saj, e kupton një në regjin që ka bërë ajo me peshkatarët e perlave. Inva më ka dhe një kënaqësi të jashtëzakonshme që më dha premierën e peshkatarëve të perlave. Ishte plus një, për mua ishte një gjë e veçantë sepse ishte rol i ri. Nuk e kisha kënduar kur, asnjëherë. Diferencat mes Sofjes dhe Shqipërisë janë këto sipas Tullumanit. Pa dashur, do të thënë të përzisë ose të fyë asnjëri, as kënd, as gjë, sepse unë e di që edhe këtu lodhen shumë edhe drejtoria dhe çdo gjë lodhet shumë për të realizuar gjëra, duke ditur që ne jemi një teatër pa teatër. Dhe kjo gjë është jen ajër. E kemi kuptuar të gjithë. Është shumë e vështirë. Por është si nata me ditën. Është si nata me ditën dhe për këtë gjë mua më vjen mirë nga njëra anë, sepse e di që mbas pak do vim në një teatr të ri dhe gjërat do bëhen ashtu siç ne e meritojmë, siç ne e meritojmë të gjithë artistët, siç e meriton edhe vetë drejtoresha e madhe që të ketë një teatr dhe të realizojë diçka brenda një teatri. Jo të jetë gjatë gjithkohës duke menaxhuar gjëra të cilat të çojnë andej këndej, por nuk janë në teatr. Fakti që unë shkoj në Sofje dhe hyj në teatr është tjetër gjë. Mjafton. Është nata me ditën, nuk e teatër, është shumë e vështirë. Të lodhin shumë për një produksion. Dhe kjo është gjithmonë ajo meraku që kam unë si këngëtare. Se këngëtari po këndoj shumë, po e lodhe shumë, në çfaqe pastaj ku është më rëndësishmja, ku vjen publiku, vjen ti të shikon, ti nuk jep dot maksimumin. Sepse janë ca mori provash të cilat të kanë ezauruar pa dashur. Kurse jashtë e shikoj që gjëja kryesore, parësore është mos lodhet këngëtari. Dhe të gjitha programet e provave janë gjithmonë me gjysë ditë pushim. Të paktën nga ana vokale, mund të bësh regji, mund të bësh një gjithë ditën regji, po mos lodhesh nga ana vokale. Sepse ai thot për mua është rëndësishme kur dalësh para gjithë atij publiku të madh. Teksa bën bilancin e arritjeve të saja, si gjën më të rëndësishme, rëndit shijimin e skenës dhe sigurinë skenike që ka fituar. Tani, për momentin unë ndjehem shumë e kënaqur. Jam shumë e realizuar me ato që unë kam arritur këto vite. Duke kënduar dhe në Itali, dhe në Sofje, dhe kam bërë dhe koncerte në Paris. Jam e kënaqur, por e di që këngëtari, nëse thotë unë jam kënaqur, jam ngopur, për mua kam marr fund. Duhet të quhet si një gjë e vdekur, e kupton se nuk mundet të ngopesh. Sidomos kur je shumë e re, domethënë një gjithmonë me atë që dua të arrij dhe këtë, nuk kam bërë dhe këtë. Unë kam shumë kërkesa, kam gjithkohon kërkesa, por vetëm për një gjë më vjen mirë që më në fund e kam arritur qëllimin që kur dal në skenë kënaqem. Nuk kam atë stresin si do këndoj, si do ta realizoj këtë. Jashtë masë. Është shumë e rëndësishme. Kjo është ajo kënaqësia më e madhe që unë më në fund e ndjej sikur kam në dorë e rolin, e kam në dorë situatën. Kjo është një gjë që duhet arrij këngëtari. Është shumë e rëndësishme, nuk bëhet ndryshe. Megjithse pranon se është rritur me muzikën e baritonit të famshëm Ramiz Kovaçi, meritat i rëndit të atit Edmond Tullumanit, pasi është rritur me koncertin tre tenorët. Unë vërtet kam qenë shumë e vogël kur ai është ndarë nga jeta dhe ai ka jetuar në Turqi sepse ka punuar në operën e Izmirit. Atje edhe ka vdekur. Unë kam qenë vogël dhe do thosha që gjithë të zhvillimin tim më të madh dhe këtë sigurinë të madhe ma ka dhënë babai im. Po, mam. Edmond Tullumani, për mua ai ma ka dhënë dhe sa herë që më marrin intervista më pëlqen ta them, sepse po mos më kishte nxjerrë që në fillimet e mia tek ai koncerti tre tenorëve ku unë këndoja diçka të vogël, nuk do kisha këtë siguri. Është një sallë shumë e madhe. Shijash masë e madhe dhe për një vajzë të re fare
që nuk ishte kënduar as gjikundi dhe doli aty. E do të thënë është një ide, ai vazhdon dhe ma jep të siguri dhe kësa radhe që unë po bëj një gjë vetë. U knaq? U knaq sepse ai nuk ka ndërhyrë në asgjë. Dhe kur më shikon që unë mora dhe bëra saftesa të veçanta, të cilat i duaja për kënaqësinë time, për miqtë e mi, jo vetëm, domethënë pjesën e operës. U çudit. Edhe tha, ja kështu është aty, shikon çfarë kam bërë unë, ke qenë e vëmendshme dhe tani arrin të bësh diçka edhe vetë. Tashmë sopranoja Ramona Tullumani, agjentën e saj artistike, e ndan mes Shqipërisë, Italisë, Sofjes, ku është edhe soprano e brëndshme.